Ditët e nxehta i kanë orientuar turistët vendas dhe të huaj drejt destinacioneve bregdetare. Kjo ka sjellë një ulje të numrit të turistëve që vizitojnë qytetet me trashëgimi kulturore, si kundër është Elbasani. Aty hasëm një çift italian, që kishin ardhur për erë të parë në Elbasan. Ne jemi nga Italia, e gjithë kjo lagje këtu është mrekullueshme. Kjo është Shqipëria autentike, na pëlqen. Tani do të shkojmë të provojmë ushimin tradicional, njerëzit duken miqësor. Është hera e parë që e vizitojmë qytetin, po na pëlqen, pasi dhe njerëzit janë shumë të sjellshëm. Tani do të shëtisim dhe do të shijojmë ushqimet tuaja. Muaji korrik ka shënuar një rënje të turistëve me gati 20% që kanë vizituar qytetin. Drejtori i Agjencisë së Kulturës dhe Turizmit, Artur Guni, pohon se Funari mbetet një nga destinacionet më të preferuara nga turistët. Kjo është periudhë që njihet për çdo vit, është kjo rënje ose po ta themi kurba e uljes, në këtë kohë njihet, siç thamë, për shkak të temperaturave të larta dhe pjesë edhe vetë agjencitë përzgjedhin që mos të vizitojnë qendrat e urbane. Funari ka liqenet, do të ofron freskinë e liqeneve, si gjinari, jo se dhe gjinari ka turist, po krahasuar me Funarin, normal që Funari tërheq më shumë, sepse ka dhe pjesën e aventurës më, po ta themi, ofron më shumë në pjesën e aventurës. E njëjta gjë nuk mund të thuhet për pikën turistike të gjinarit dhe zonën e ligjave kurative. Turistët në këto destinacione janë më të pakt dhe jo rastësisht. Shihet në fakt nga shqiptarët e Kosovës, shihet që ka rënë numri i vizitorëve, edhe në plazhe, po edhe në tregan, në pëlligjat. Kjo në fakt është një gjë që duhet studuar cik për më thellë dhe i bie instancave tjereve që ta studuojnë kush është arsyeja. Ne ato që prekim në fakt dhe s'na vjen mirë, ka një fushat dezinformimi, e cila bën base që edhe këta pushus të shqiptarëve të Kosovës apo shqiptarëve të Maqedonisë të Stepën për të ardhur në destinacionet e Republikës Shqipërisë. Uljen e numrit të turistëve pohojnë edhe artizanët që tregtojnë pranë muzeut etnografik. Po këto pak a shumë nuk vin fare. Nuk thehen, edhe ka shumë pak turista. Shumë pak shoh dhe kur kanë hyrë këtu tek muzeu, shumë pak shoh turista që kanë ardhur këtë muaj. Shumë pak, e puna ka rënë shumë. Jashtë mase, vetëm që ka marrë me porosi, po që tjetër, ja. Edhe punimet në infrastrukturë në Elbasan mendohet të kenë ndikuar në rënjen e numrit të turistëve që vizitojnë zonën urbane dhe objektet e saj si Kalan apo Muzeun Etnografik.